Valbona dhe Enriketa po konsumojnë kafen e mëngjesit e ndërko punojnë. Nomandët digital pas pandemis u kthye në një treg I cili ndryshoi rrjedhën e të punuarit në një zyrë. Puna më e thjesht, të paktën për të mësuar si aftësi, duke marrë konsiderat që tani ekziston dhe inteligjenca artificiale dhe që ka lehtësuar shumë procesin e punës, do thuash content writing, pra që konsiston në shkrimin e teksteve, materialeve, përderisa ekzistojnë bizneset të cilat duan të punësojnë njerëz që mund shkruajnë artikuj për websajtin e tyre, ndoshta për rrjetet e tyre sociale, mund të kalojnë në një nivel tjetër pak më të madh, duke qenë për shembull copywriting, që është shkrimi I teksteve të cilat duhet të kenë natyrë bindëse, pra për të arritur që të bindesh dikush që të përfundoj si blerës. Enriketa mbaroi shkollën për juridik, por rezultoi se puna me tetorare nuk ishte aq efikase dhe të ardhurat nuk plotësonin nevojat e saj. Ju desh të punon të online, punë si social media manager, derisa krijoi të ardhurat e duhura për të ngritur biznesin e saj po online. Juridiku ishte diçka që unë e kisha me shumë pasion, e vazhdova, fitova shkollën, më pas u punësova, fitova një kontratë një vjeçare në ministri, për shkak si shumë persona ose si shumë student si puna ime që nuk I përmbush qëllimet e tua ajo rroga që ti merr. Pastaj detyrova që të shikoja edhe diçka tjetër opsionale dhe hapa një biznesin tim, u përqendrova më së shumti tek ajo. Mund të them është 5 fishi, jo duhet krahasuar me rrogat po them që sharake në Shqipëri. Me fatkeqësi, por që kjo është domethënë realiteti. Në fazën kur aplikimet për në universitete janë ende të hapura, digët e teknologjisë janë disa nga më të preferuarat e të rinjve, deri më tani kuotat për këto degë janë thuajse të plotësuara. Me studentët që unë kam patur, kryesisht kanë qenë raste të cilat akoma nuk e kanë filluar fare një universitet dhe kanë vendosur që të zhvendosen totalisht online. Kemi këtë ardhur edhe për shkak të problematikave ekonomike që ata aktualisht kanë dhe të nxitur nga nevoja për të gjeneruar të ardhurë sa më shpejt. Sot tregu I punësimit online të ofron një gamë të gjerë shërbimesh. Albona ka arritur të siguroj punën e saj kryesisht në tregun amerikan, ku paga më e ulët për fillestarin mund të shkojë 300 euro për kompani.